e të qenit të ushtri në 2018 vjetin, ko enda procedurat e cire duhet mi kryin atë mandatin dhe djeqar. Ko është të është një keq kuptim, nuk antarësot ushtria në ato. Antarësot shtetin në ato. Ko shtetet që janë antarët në ato që kanë shumë më të vogël ushtrin, apo më të pafuqishme sa FSK asot. Por sot do dhe Zelenski në samitin e NATO-s, në lidhjen që i bëri, tha, apo është një tash që ne pas kemi merituar, t'jemi NATO me aftësit ushtarake që i kemi. Në një farë forme, ja kanë nëmvlerësuar përgaditjen për qenë pjesë aliansës. Kështë që nuk është, kërësore është mi pas, sa do të forta e ki forca të armatosra, kusht është me qenë kompatibile me NATO? Kusht është me kështë strukturume, të ngritura, të ndërtume në bastë standardeve të NATO-s, që mund me bashkëpunu dikun bashkarisht në dhejtë. Gjithatë për të qenë komplet duhet mandatit dhe të vjeqë, nuk është pëngjes. Si që e parashe, do më thonë, raporti kur është ndërtu FSK, që dhe në 10 vjetë për të konsideruar e konsoliduar në tërsi. Më thonë, a i kemi edhe 6 vjetë, ushtria. Probleme kështu, thash, është procedura, planet, këtë është për një kohë normale, një kohë kur vlerësot i stabilitet të qëndrushem, afat gjatë. Tani, ne kemi një situatë, qëfarë e kemi, është një rëzikë që destabilizimit në Balkan, edhe ne kërkojmë të të meren masa, veprime, vendime, që evitojnë këtë rëzikë, që e bojnë Balkanin ma të sigur, apo e zbrapsin Serbinë, edhe Rusin nga destabilizimi i Balkanit. Vetë hyrja e Kosovës, NATO, është një efekt, prodhën një efekt në zbraps shumë të fuqishëm. Dhe këtu është, kur qeshtja, kur dikush dënë, e gjonë mënyrën, që shmi e bo. Kur nuk dënë, e gjonë arsynë. A mund të antarësohemi edhe pana një o shtetet, vetëm që të votojnë,